vërtet duan qëndrojnë në këtë Shqipëri, do ishte data 2 maj. 2 maj sepse vjen direkt pas 1 majit që është data e punëtorëve. Prandaj unë mendoj i propozova presidentit që në 2 maj të kemi zgjedhjet e ardhshme parlamentare, kur do jetë një datë historike për shqiptarët e ndershëm dhe punëtorë. Ju falenderoj shumë. Keni pyetje tjera? Zonja Ajdari, në fakt kryeministri Rama si zhburime kanë mësuar, por edhe zoti Meta kanë theksuar se 2 maji është një datë feste dhe që nuk është e nevojshme ose ditët e tjera mund të jenë më të mbase më të pranueshme nga të gjitha palët. Padyshim që vendimarrja është e presidentit të Republikës së Shqipërisë, 2 maji është vërtet një festë ortodokse, ka ndodhur edhe rrugë të tjera që në Shqipëri është mbajtur kanë patur zgjedhje pikërisht në datë festive, por kjo nuk duhet neve të na ndalojë pra të festojmë po atë ditë qoftë festat ortodokse, por edhe të votojmë si qytetarë të ndershëm, edhe të hedhim vot për krah atyre njerëzve që e meritojnë të shkojnë në Parlamentin shqiptar dhe të zgjedhim një parlament dinjitos që punon në shërbim të qytetarëve të ndershëm dhe punëtorë dhe jo për ata pushtetarë që janë të pangopur dhe vazhdojnë dhe kërkojnë pushtet duke mos punuar absolutisht asnjë lloj dite. Zonja Ajdari pritet që Këshilli Politik të nisë shpejti, do të keni një